Mike e madhe e shqiptarëve Edi Durham, e cila shëtiti pothuajse gjithë Ballkanin në fillim të shekullit 20, e ka kapur në mënyrën më të shkëlqyer thelbin e problemit dhe e ka shprehur në mënyrën më të qartë. Ajo thot pak a shumë kështu: kur pyesja një rumun se çfarë je, më përgjigje i krishter. Një serb më përgjigje ortodoks. Një bulgar i krishter. Një kroat katolik. Një bosnjak musliman. Një grek ortodoks. Kur pyesja një shqiptar i çfarë feje që ti ishte, i krishter apo musliman, më përgjigje: jam shqiptar. Duke shpërfillur faktin se kujt besimi i përkiste. Ky është dallimi i madh i shqiptarëve nga popujt e tjerë që popullojnë Ballkanin.